Liderët e bashkimit evropian dhe ata të Ballkanit Perëndimor janë takuar këtë të hënë në Tiranë në kuadër të samitit të procesit të Berlinit me qëllim promovimin e dialogut politik, bashkëpunimi dhe pajtimi në rajon, si dhe afrimi me BE-n, ku vendet e Ballkanit Perëndimor synojnë antarësimin në blok. Piramida është zgjedhur si vendi ku mbahet samiti 9 i procesit të Berlinit në Tiranë dhe ku janë mbledhur liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe atyre të BE-s. Për mbarvajtjen e samitit të procesit të Berlinit janë marrë një sërmasash nga ana e policisë, e cila ka angazhuar 1604 efektiv, ndërsa ka mbyllur një sër aksesh rrugore kryesore, duke krijuar një perimetër sigurie mjaft të gjerë. Procesi Berlinit ka 4 objektiva të deklaruara që në fillim të këtij procesi dhe që mbeten të pandryshuara: zgjidhja e problemeve të brendshme, të hapura dypalshe mes vendeve të Ballkanit Perëndimor, pajtimi mes shoqërive në rajon, përmirësimi bashkëpunimit ekonomik rajonal dhe së fundi krijimi një baze për rritjen e qëndrueshme të rajonit. Arritjet të tjera të procesit të Berlinit janë korsitë gjelbërta brenda rajonit dhe ndërmjet tij dhe vendeve anëtare të BE-s, që kanë lehtësuar rritjen ekonomike dhe integrimin rajonal.